إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم عز وجل افالن درم بريتي فال ذنديهم كركيم صلوات دي سلامة يادرقين محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستيتا درشمة شكوتي في سنك dhe gjithë umetit të ti deri në ditën e gjikimit. Falëndërim dhe madhërim Allahun Azza wa Jall që na ka bërë pjestar të fejtë islame, fejtë së vetme cila është e pranuar të ka Allahun Subhanu wa Ta'ala, fejtë vetme e cila është fejtë mesataris, fejtë maturis, fejtë sinceritetit, fejtë e drejtsis, fejtë rahmetit, fejtë e gjdo sendit e cila sjellë dhe siguron njerëzve harmoni dhe siguri dhe rahati në dunjo e në ahiret. Dhe se ne sot besimtarve do të atregojmë një ajet kuranor. Ajet kuranor i cili muslimant i ngushëllon. Muslimant dhe jep sabër dhe durim. Ju jep sabër dhe ambice për vazhdimin e jetës së tyre të më të tjeshme. Allahu Azza wa Jall, pasi që tregoj disfatën dhe humbjen e besimtarve në luftën e Uhudit, dhe në fund besimtarve u a dërgoj një mesaj mbi shtatë kaqej, mesaj të cilin e dërgoj me Gjibrilin alayhi salam, me melaq në ti të zjedhur për t'ju thonë besimtarve kështu: wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Sot mos u lishtoni, mos u lishtoni, wala tahzanu, e as mos u dëshproni, wa antumul a'launa, sepse ju jeni më të ngriturit, ju jeni më të çmuarit, më të dashurit, më të zgjedhurit tek kush? Tek Allahu subhanahu wa taala. In kuntum mu'minin, natyrisht nëse ju jeni musliman të sinqertë dhe devotshëm, nëse ju me sinqeritet keni zonë besën në Allahu subhanahu wa taala, atëherë ju do të jeni musliman të fortë dhe do t'i përballoni gjitha sfidave dhe problemeve që i ka jeta e përditshme, që i ka jeta shoqërore, që i ka kjo dunjo, e cila ndonjëherë din të jetë e ashpër dhe e vrash ndaj njerëzimit. Wala tahzanu, e as mos u dëshproni, e as mos u dëshproni, por bohoni zemërgur, zemër fort, dhe përballojeni problemeve dhe mërzijave që i ka kjo dunjo, sepse jeta pa mërzia dhe pa probleme është e paparamendueshme, dhe se kjo jetë do të kishë qenë pa kuptim po të mos kishë pas probleme dhe sfida, të cilët probleme dhe sfida dhe na si musliman i kemi në jetën e tonë, pa marë parasysh se çfarë natyre janë ata, a janë materiale, a janë financiare, a janë shoqërore, apo janë probleme të sigurisë. Dhe se ne themi e mira dhe e keqja vjen vetëm prej Allahut subhanahu wa taala, dhe se këtë kemi të garantuar prej Allahut subhanahu wa taala në hadithin kutsi të cilën e transmeton Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, thot: ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ijtama'u ala sa'idin jabali wahidin ela ala an yadurrukum bi shay lan yadurrukum illa ma qad katabahu Allahu lakum. Sot o ju robërit e mi, o ju njerëz, o ju musliman, sikur se thot gjithë njerëzimet prej Ademit alayhi salam e deri në ditën e kiametit, domethënë sikur se mumlet ata që janë kohën edhe ata që do të vinë, edhe ata që janë për momentin, edhe e gjinët me gjithë shejtan së bashku, thot të grumbullohen me një vend që me vaboj juve një të keqe, që me vaboj juve një zullum, që me vaboj juve një dam, nuk kanë me pas mundësi, nuk kanë me pas mundësi, Allahu s'ka me dhonë izën që ata me vaboj juve këtë zullum dhe këtë dam, për posë nëse Allahu e ka bo kader, për posë nëse Allahu e ka shkrujt ashtu që me qenë. Na musliman pra e kemi bindje, e kemi besim, e kemi akide me të cilën na dhurim Allahun Azza wa Jall dhe afrohemi tek ai, dhe se kemi jemi të bindur se khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala, se e mira dhe keqa është prej Allahut Azza wa Jall. Nëse na vjen mirë themi elhamdulillah,
nëse na vjen e keqe, themi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Çdo sen gjithë jemi te Allahu dhe se krejt do të kthehemi tek ai. Dhe se kjo ka ndodhur me caktimin e Allahut Azza wa Jall dhe se na musliman i dorëzohemi gjitha caktimeve të Allahut Subhana Teala dhe se ata nuk i refuzojmë dhe se nuk themi pse na i boni neve Allahu kështu. Jo, ne jemi musliman në hakikat. Kemi zonë besën Allahut dhe jemi dorëzua ati dhe caktimeve të Allahut subhanu ta'ala dhe se themi khajrihi wa shërrihi min Allahi ta'ala dhe se themi e mira dhe e keqa është prej Allahut subhanu ta'ala. Dhe për në fund, një mesazh për gjithë muslimant, për gjithë besimtart të cilët jetojnë të Troje. Jemi duke në dëgju në përforume dhe në përlajme se do të ketë sot demonstrata. Dhe se ne muslimanve ju themi një sendë, pa marë parasysh se dikusha i ka vendosë që të shkoj aty apo nuk i ka vendosë. Ajo është çështja e ti private dhe personale. Ne i themi, mos haroni se ju jeni musliman, mos haroni se ju jeni të drejt, mos haroni se na muslimant nuk shami, na muslimant nuk bëjmë zullum, na muslimant nuk thejmë dritare dyqaneve të pafajshëm, dhe se nuk bëjmë zullum rrugës, dhe se na jemi të moralshëm kudo që jemi, edhe në xhami, edhe në rrugë, edhe në punë, kudo që të jemi, na jemi të kujdesshëm. Jemi musliman dhe kemi moral dhe cilësi të moralit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe dijeni mirë se çdo gabim joni që e bëjmë na si musliman shkon në adresë të Islamit. Dhe se dikush e shon Islamin me gabimin ton, askush prej nesh nuk e ka halal, nuk i lejohet që ai të bëhet sebeb që dikush të na shoh Islamin për gabimet e tij. Pra themi, nëse dikush e ka vendosur të shkojë atje, le të ketë kujdes, le të bëhet i moralshëm, i ndershëm dhe të mos bëj probleme dhe të mos shohat e theje dhe të bëjë zullum rrugës. Lutë Allahun Azza wa Jall që të gjithë besimtarët i ruaj, të na bëjë siçel, të na bëjë prej besimtarëve të cilët nuk bijnë prej e provokimeve të ndryshme, të na bëjë besimtarë siçel, të na bëjë besimtarë të mençur dhe që të mos bëjmë gabime dhe të lashe që nuk na kanë hije. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.